Përmes një deklarate të përbashkët ambasadat e shteteve të Kuintit në Kosovë, që janë ajo e SHBA-s, Mbretërisë së Bashkuar, Gjermanisë, Francës dhe Italisë, por edhe BE dhe OSBE kanë shprehur keqardhje për vendimin më të fundit të qeverisë Kurti në lidhje me finalizimin e procesit të shpronësimit të më shumë se 100 parcelave tokë në komunat e Leposaviçi dhe Zupim Putoku, që banojnë nga shumicë serbe në veri të Kosovës. Në deklaratë shkruese disa nga misionet e këtyre vendeve kishin ndarë më parë me qeverinë e Kosovës, vlerësimet e ekspertëve juridik ndërkombëtar që tregonin se ekzekutivi kishte shkelur ligjet dhe rregulloret e tij në lidhje me procesin e shpronësimit. Vrejmë se sistemi gjyqësor i Kosovës ka identifikuar shqetësime të ngjashme ligjore me vendimin paraprak të shpronësimit, të cilin qeveria ende nuk e ka adresuar. Vijon më tej deklarata ku vjet në dukje fakti se qeveria e Kosovës nuk ka pritur përfundimin e të gjitha procedurave të hapura gjyqësore para se të merrte vendimin përfundimtar të shpronësimit në datën 30 maj, duke qenë se nga shpronësimi janë përjashtuar vetëm pronat e qytetarëve që kanë fituar gjyqin, por jo të atyre që ndërkohë janë në proces gjyqësor. Është thelbësore që qeveria të bëjë përpjekje për të siguruar që shpronësimi të jetë në përputhje me ligjin dhe që të drejtat pronësore të pronarëve dhe palëve të interesit të respektohen plotësisht. Theksohet në deklaratë ku bëhet mendje se Kosovës i është kërkuar të ndryshojë edhe ligjin për shpronësimet, që sipas vendeve perëndimore nuk është në përputhje me planin Ahtisaari për sa i përket mbrojtjes së të drejtave të minoriteteve.